Mirë se vini në këtë edicion në special të rilësori, sigurisht kushtuar, ashtu si gjatë gjithë ditës tu në ABC News, vizitës historike të sekretarit të shtetit Anthony Blinken, në fund të cilës ai firmosi të dy marrëveshje me Shqipërinë, me homologun e tij Ikli Hasani, dhe patyshim dha një konferencë për shtyp ku mesazhet ishin të qarta edhe elokuente, ashtu si ai në fakt e ka dhe zakonin e tij të vjetër të temi të speech writer të ish temi para arsyeve të tij në postin e sekretarit të shtetit. Unë kam kënaqësinë të kem në studio në këtë ditë historike, padyshim për Shqipërinë, padyshim për shqiptarët, por padyshim edhe për atë vetë. Ministrin e Punëve të Jashtme dhe Çështjeve të Evropës, zotin Ikli Hasani. Ikli, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, një ditë gjatë, një ditë bukur, një ditë që është pjesë e gurve kilometrik të marrëdhënieve tona me Shtetet e Bashkuara. Çdo vizitë e një zyrtari të niveli e parashistorike, edhe për faktin se nuk janë asnjëherë vizita kortezie. Këto janë vizita që në farë mënyrë kanë shënuar, siç e thatë ju, gur kilometrik. James Baker në 91-shin, Madeleine Albright në 99-ën, Colin Powell në 2003-shin për çështje të tjera për Adriatic 3-shin, apo që vizita e presidentit Bush, dhe më pas duke kaluar tek Clinton në 2012-ën, patyshim 2016-ën, John Kerry. Pse është gurë kilometrik kjo vizit e sekretarit të radhës të shtetit Shqipëri? Është gurë kilometrik, sepse vjen në basë një angazhimi shumë të rëndësishëm që pati Shqipëria në bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara në dy vitet e përbashkëta në Këshillin e Sigurimit 2022-2023, por dhe për gjithë pjesën e këti viti që është shumë rëndësishëm, qoftë për rajonin, qoftë për Evropën, qoftë dhe për vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe kjo marrëdhënie, sa më e fortë dhe sa më e konsoliduar të jetë, sa më shumë ne të jemi të angazhuar dhe të ulemi në tryeza të tilla, formate të tilla diskutimesh, aq më mirë jemi në gjendje që të përgjigjemi sfidave të reja me të cilat ne do përballemi. Në fakt, zoti ministër, si gazetar të vjetër, se ju vini nga raca jonë gjithashtu, ne dim shumë mirë se Shqipëria ka qenë një vend që ka prodhuar vazhdimisht konflikte, vazhdimisht tensione, vazhdimisht instabilitet brendshëm, po dhe pasiguri në rajon. Le të themi për fat keq, kjo shkoi deri në vitin 2019 me atë situatë kaotike të krijuar pas bojkoteve të opozitës dhe protestave të dhunshme të atëherë që ndezën alarme serioze, sidomos tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Çfarë do të thotë kjo për Shqipërinë e së nesërmes, me që zoti Blinken ju referuar shpeshe rinia e ardhme. Çfarë do të thotë kjo për Shqipërinë e së nesërmes? Dhe kur them Shqipërinë e së nesërmes, jo në sensin temi poetik fjalës, po çfarë ndryshon nga nesër për Shqipërinë? Shqipëria ka treguar që është një faktor stabiliteti shumë i madh, jo vetëm rajon, po në të gjitha vendet ku është angazhuar. Është një batutë e një kolegu ton që e ka shkruar në rajon dhe më gjerë, po kjo batuta në rajon dhe më gjerë tashmë është realitet. Dhe angazhimi që ne kemi, angazhimi që Shqipëria po ndërmerë në të gjitha formatet në cilat merë pjesë, është fakt evident që vërteton një të vërtet madhe e cila shtohet dita ditës, që duke ullur me Shqipërinë, duke angazhuar me Shqipërinë, stabiliteti dhe mirëqenia janë faktor evident. Shqipëria mund të ketë pasur dhe nuk ka asgjë të keqe që të ketë histori të brendshme, situatës politike, por në asnjë moment Shqipëria nuk ka treguar që përbën një vend problematik për aleatët dhe partnerët tanë. Sot në konferencën për shtyp, zoti Blinken bëri një shënim shumë interesant kur u pyet për Kosovën. Ndërkohë që le të themi shpesh herë këto retorikët antagoniste që për fat keq janë shtuar nga Prishtina, dhe për fat keq pasi unë nuk mendoj që përfaqësojnë shumicën, si që bëjnë më zhurmë se të tjerat, tentojnë ta evidentojnë Tiranën si një faktor që për Prishtinën bën problem, në mënyrën se si qeveria Kurti kërkon vendosje raportet e veta me temi raportet e komunikimit me Beogradin për zgjidhjen e problemeve të brendshme. Por zoti Blinken ishte i qartë që Shqipëria në këtë kuadër ka luajtur një rol të shkëlqyer stabiliteti dhe dialogun. Sa vend pati Kosova në bisedimet e gjata sot gati 90 minuta mes dy palëve? Kosova pati vend në vetë dhe pati një vend rëndësishëm në të gjitha pikpamjet. Mos harrojmë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë vendi ndaj të cilit Kosova i detyrohet parësinë.
i detyrohet realitetin e sotëm, i detyrohet dhe të ardhmen, dhe angazhimi që çdo shqiptar i Kosovës dhe çdo shqiptar në rajon duhet të ketë krahasisht Shtetet Bashkuara të Amerikës, është shumë më i rëndësishëm se sa interesat tona politike apo interesat personale në të gjithë kompleksitetin e tyre. Unë kam qenë para një muaji në Prishtinë, kam takuar ministrin e jashtëm Gërvalla para dy javësh në Rom dhe do takohem edhe këtë fundjavë në Mini. A shpresoni që të ketë një reflektim nga Prishtina zyrtare? Pasi le të themi sot ka patur një friendly fire, po të kryqëzuar ama kryesisht në Prishtinë me një dalje konferencë thuajse të jashtëzakonshme shtypi të ambasadorit Hovenier. Dhe më pas, një orë më pas, temi deklaratat e Zotit Blinken. Mendoni që Prishtina do reflektoj dhe mendoni që Shqipëria mund të luaj sërish një rol për qetsues, pajtues dhe jo acarues. Në mënyrën se si qeveria Kurti po e trajton situatën, sidomos përsa e përket dialogut me palën tjetër. Ne nuk duhet i zëmë në befasi asnjëherë aleatët dhe partnerët tanë më të rëndësishëm. Pra janë zënë befasi nga këto lëvizjet, Zotit Kurti? Dhe zënja në befasi krijon problematika, krijon keqkuptime, krijon situatat cilat kërkojnë më shumë sqarim. Kjo... Më shumë sqarime, apo kjo... me doni që Amerikanët janë pasharë, se kam përshtypje që nga deklaratat e O'Brien, nga deklaratat e Hovenier, edhe nga statement të Zotit Blinken sot, megjithëse ishte në një nivel më të temi më të qetë, më të shtruar, duke se ata janë në dinja të asaj që po ndodh. Ata po paralajmërojnë për humbje të partneritetit. Zoti Blinken tha sot, dialogu është rruga vetme, alternativa kësaj dihet është ajo që ka qenë në të shkuar, ne e dimë çka ka qenë në të shkuar. Shqipëria ka treguar në të gjithë aktivitetin e saj ndërkombëtar që nuk i ka zënë asnjëherë befasi aleatët dhe partnerët e vet. Kjo është këshilla më e mirë që ne do të vazhdojmë të japim Prishtinës, do të vazhdojmë të japim miqve dhe kolegëve tanë në Prishtinë, në mënyrë që gjërat të kenë një drejtim më të mirë në këtë vit që është shumë e rëndësishëm si për Prishtinën, ashtu dhe për gjithë ne. Në fakt, ju keni zgjedhur, të me thënë vërtetën, më ka pëlqyer mënyra se si ju u angazhuat në temin në komunikimin midis dy qeverive, një komunikim i cili ishte, le të themi, fshirësuar pak para se ju të bëshit ministri i punëve të jashtme. Dhe gjithmonë zgjodhët edhe intervistën tonë parë që kemi bërë në New York, kemi thënë ata janë vëllezërit tanë, unë do shkoj takoj vëllezërit e mi. Dhe sigurisht konotacioni është i qartë. Vëllezërit edhe zihen me njëri tjetrin, po në fund fare mbeten vëllezër. Veprimet e mëpasme mua më kanë vënë dyshim, sikur ju shohin nga Prishtina në një këndvështrim. Besoj që nuk ka si dyshim që ata na shohin nga Prishtina zyrtare, nga qeveria pra. Zyrtare nuk ka si dyshim që na shohin si vëllezër, na shohin si vëllezër të mirë, në familje ka gjithmonë ide të ndryshme. E rëndësishme është që ne të ja themi njëri tjetrit ato që mendojmë dhe nganjëherë duhet luajmë rolin e nevojshëm për të zgjidhur gjithmonë marrëveshjet edhe keqkuptimet që mund lindin në këto situata. Ndërkohë pas një javë mbahet një samit i rëndësishëm apo jo? Një samit me 28 shkurt. Okej. Ndjes. Më shumë se një javë pas gati 10-12 ditësh mbahet një samit i rëndësishëm për sigurinë ku do të jetë dhe me gjas dhe presidenti Zelenski. A pritet të ketë përfaqësim të lartë amerikan sërish? Pa tjetër, agenda është përcaktuar paka shumë, ne po marim konfirmimet e fundit të pjesëmarrësve që do të vizitojnë Tiranën. Bëhet fjalë për një samit të Ukrainës me vëndet e Balkanit perëndimor dhe me vëndet NATO në Evropën juglindore. Oke, shumë kuriozitet kam, do vide Serbia? Po. Pra Serbia do tjetë e pranishme në këtë samit? Po. Oke. Kjo besoj i detyrohet ose i detyrohet, mund t'i detyrohet pak edhe rolit Shqipërisë apo? Shqipëria është përpjekur gjithmonë që në agendën e vetë, por dhe në agendën e bashkëpunimit në rajon, ne të jemi gjithë përfshirës. Tavolinat janë të hapura për gjithë pjesëmarrësit e mundshëm dhe idetë dhe propozimet të shtrohen tavolinë për gjithë ata që kanë dëshirë që të ofrojnë diçka më të mirë për vendet e tyre. Zotë Ministër, ju keni qënë ambasadori Shqipërisë pranë ose UBE-s në kohën që Shqipëria u bë kryesuse e saj. Sigurisht që puna juaj ka qënë gjithmonë e padukshme,
Pra, por rezultatet janë ndjerë, Shqipëria pati një performancë shumë mirë, sekretarja e UBE-s. Në farë mënyrë paralajmëroi dhe situatën që po ndodhet në Ukrainë, ju vizituat bashkë me kryeministrin, sesionin e kryetarit të UBE-s edhe zonat e konfliktit në Donbas. Ndërkohë, pam sot e kryeministrin Rama, i cili foli, i angazhuar sigurisht nga pyetjet e medias suaj, edhe për ideje që lidheshin me konflikte siç është ai në linjën e mesme. Sot, ndoshta të pyesa pak më shumë, zotë Rama foli sigurisht për faktin që Shqipëria një Palestinën, është pro ideja së dy shtetëve. Dhe por temi theksoi të drejtën e Izraelit për të mbrojtur, por foli edhe për teprime sa i përket situatës humanitare shkaktuar për shkak të kundërpërgjigjes së Izraelit. Ai foli gjithashtu edhe për përfshirjen e vendeve arabe dhe mundësinë, po ndoshta e kuptova unë keq. Prandaj si diçka ishte live, mundësinë që të ketë një farë temi jo ndërhyrje ushtarake, por një farë force sigurie deri në temi përgatitjen e një apo rifreskimin e palës palestineze të pranueshme edhe për Izraelin, nëse mund ta shpjegoni diçka, se tash ndoshta isha unë konfuz me lodhje. Jeni shumë sakt në të gjithë gjën, ajo që kryeministri ka kohë që elaboron edhe e ka shprehur në shumë forume dhe në formate ndërkombëtare është nevoja për krijimin e një force paqëruese, e cila do të garantojë tranzicionin e ndarjes së betel për rrimin e gazit apo të përbregun perëndimor. Për krijimin e shtetit Palestinës. Dhe kjo forcë paqëruese patjetër nuk mund të jetë një koalicion vetëm perëndimor,